Këtë të shtunë, edicionin më të ri të Prives mund të ndiqni. Sekuencat e klipit më të ri nga Fjolla Morina featuring Stresi, jena bo të tëmë. Unë të jemë, bëmi, e pina të uanin shumë, së bëmi pi, po e pina të me bo. Po pra po, këhu kam sarën me tërtë. Tuna versus Soni. Kam sarën me tërtë, këtu. Angelina Adërgjona e gatshme të prodhoj një reality show të ngjashëm me Kardashian. Po, e shkon 500 nërë më e mirë. A ke vjedhur ndo njëherë diçka? Pyetjeve provokative të Privesu përgjigjet Bjordi Mezini. Premier Go Hard nga Capital T. Venera Mustafa me dy koleksione dhe me hapësirë të re. Besoj që ata që ju ka menë që ju përqenë diçka, kanë në arsëresh. Prava skenat e videoklipit më të ri dhe klipi premier i Beatrix Ramosaj. E shtun, ora 19, Prive, emision me Liberta Spahiun.